Katër deputetët që folën ke zyra, për interpelancë, ato ishin pa lidhje fare, ato s'e kanë idenë se kush shpi do prishet edhe kush nuk do prishet, ato i kanë rregullu njerëzit e vet, i dinë që nuk prishen, selektive, të vinë të ballafaqohen me banorët e lagjes 3 edhe 1 dhe 2. Janë një numër shumë i madh. Votat i kanë dhe janë në parlament. Por, të vinë këtu ke ne, të bëjnë takim në qoftë se janë burra dhe majnë fjalën, se ato fjalë që kanë folë, janë tallur me këtë popull. Të vinë të ballafaqohen me ne, e duan ke bashkia, vinë ke bashkia, e të thotë ai kush prishet e kush nuk prishet, e nuk prishet për lulishte në Durrës, thotë. Prishet, zoti, prishet, se shpitë e juja nuk prishen. Të kini turp që jeni dhe deputet, Bravo, Rita, bravo. edhe vetëm deputet e Durrësit ju s'jeni.